Ndryshe. Ne jemi ndryshe. Ndryshe. Ndryshe jemi ndryshe, po tani kujdes sepse erdhi Anxhela. Edhe jemi katër veta, sepse pse thoni jo, gjoni një tjetrin, ju i ngel hatri, jo pse s'me flas mua, kështu që kujdes tani, erdhi Anxhela, ne tash jemi sekondar. Kjo është primare. Mi brëma Anxhela. Mi brëma çuna. Ku jemi kunave? Sa po dëgjon bon govi, no, ke parasysh ti. Po. Po. Sa jeja lexohet g. Rekulli rikë. Anxhela, Anxhela, çfarë bën? Yes. Dhe e, a ti the një gjë? Ha. Doja them prapë edhe javën tjetër, po javën tjetër ndryshe. Ha, na thy kësaj radhe. Është hera e fundit që un vi në këtë studio kështu siç vi. Vërtet. Nga java tjetër do jem një vajzë me statusin e fejuar. Vërtet. Jo. Edhe ndonjëse. Nuk do ndasmë. Jo. Nuk do ndasmë. Do të vërtet dielën. O sane. Ja gjecëm gjerit. Iku me kjo. Ja gjecëm. Ja, ja. Po kush është vakeqi? Ai që kemi përmendur para dy javësh. Si ka emrin dashur jot? Arsen. Arsen? Arsen djali. Arsen me emër të shenjtë. Arseni është punon në top apo jo? Tam. Po Arsen, a di që ke marrë një kurthiste? Arseni, ke fotë në kurth burrin tënd? Të ardhshëm apo jo? E di sa qef kam, po e di që do të reagonte më keq se çdo njeri. Dgjoj, mëso diçka të re për burrin tënd. Arsen vjen nga fjala arsenik, ëh, ti e di shumë mirë. Ëhë. Që do ta mbushi jetën me lule. Me jetën e çorçafit do të parë. Dia deri tek. Po kemi çorçafin. Shikoj, ora është lidhur me orat. Miqtë e nuses mbështesin dhëndrin zakonisht. Rëndësi ka pra që ne shajmë nusën dhe mbështesim dhëndrin. Ata dhëndrit duhet bëjnë të kundërtën. Që ne kemi për detyrë të shajmë këtë tonën. Po që të mbajmë ato në tonë, të mbajmë ato. Që ata të mbajnë anën e kësaj. Po, se kjo është rregulli. Po dasan kur është lëndas. Kisnet, vetëm pagzohem unë njërë në kish, pastaj të bëjmë ceremoni. A, pëse shkon, është prifti, ja, nuk është prifti Arseni. Nuk është Arseni. Më falë, t'ju bëj një propozim. Pëse së bërë një adin t'ju ledzoj një letër nga popullë në fejës? Po mbrani për prift. Sotir, sotir, Rofeu, ke baba prifti. Tek baba, ç'i shkon ti? Po shiko, do të bëj si mama. Baba. Edhe këtë ceremoni do ta vim xhami. Baba, tre fe të ndryshme në fjali. Bëj tashit musliman dhe katolik. Baba Adi do të bëj prift. Lale. Ne të marton në xhami. Lale dy punsum. Ti po detyrohet. Që duhet prapa e kënga ulet the dogs auto. Po do duhet. Mirë, qeshëm u kënaqëm. Rëndësi ka që të dielën, kjo do ndron nishanin, quhen do vëm naza do bëj këto. Yes. Të shkoft mbar edhe në dasëm sa më shpejt. Faleminderit, do ju ftoj çuna. Më në fund, më në fund soi dorë në rënd kur të vini për çok. Unë nuk shkoj për çoka zakonisht, kështu që mos ke kemi bezdik të rast. Kemi bezdik të rast. Por le të kthehemi në atë që din bëj më mirë këtu në radio. Nuk ma ka ndalur mirë. Imagjino të shkëmbimi i nishanëve të bëhet literalisht. Pra, keq është nishan nga fetja. Shkëmbim nishan. Kishe nishan ke gjoksi, e vura ke faqe burrit. A i kishe nishan. Shkëmbim nishanë. Ty thone, pse i bëhë kështu timi? E po shkëmbim nishanë. Ku i ke nishanë ti? Ja dhe të burrit. Shumë interesant dhe ishte. Si ide. Qëfar nishan i interesuar? Keni prishmëri nga nishanet e burit? Nëse bëjmë gati për të zhvilluar telefonatën kurth. Ndërkohë që ju qeshni dhe gnaqeni, vini lëshon siglën. E pra, erdhi momenti i më pak i pritur nga një moment. Po, ky momenti. Ne do të shohim, do shpresojmë shumë. Po na dëgjoj nga Tirana ai. Nga Tirana, po. Këto tujt, si ka mundësi me tujt të Tirana dëgjoj. Pse shkon? Dëgjoj, duhet përshëndes, janë katër çuna në makinë tani. Po t'ia them emrat, se më ka shkruajtë emrat. Po ti edhe më lloj. O çuna, është Afrimi, Afrim, Olti, Olti, Redi, Redi dhe Joni. Përshëndetje Çuna. Janë ndehur të katër? O Çuna ome? Vetëm shoferi nuk ka pirë. Nuk do të kush Afrim do të jetë shofer. Afrim do të jetë shofer. E kam ndryrën pyetje. Edhe thon të transgot ajo budallaça.
Ja, për ty. E po mirë. Faleminderit. Jo, janë me motën që të shajm të tonë dhe të bëjmë të dhëndrë. Po ka thënë mu t'je bu t'alla fa. Që nga rrugë ambar kujdes. Hala. Alo. Purma. Më fajt, doja të flisja me Ledrin. Hala. Alo, më dëgjon. Hala. Më dëgjon, ma je pak Ledrin, t'lutem. Kusë është telefon, fajt? Kam për diskutuar diçka me të në telefon. Po, gabim keni t'irë kushin, jo. Se nuk është numri Ledrit kë? Jo. Po ju kus jeni? Po ju kus jeni se ju keni t'i numërin tam? Unë jam Anxhela, kam marrë Ledrin në telefon se kam lënë për të diskutuar diçka, marrë nga Tirana. Jo, gabim jeni, po mbjen kesh, nuk është këni numri Ledrit. Ah, okay. Me që folën telefon, si ke jemi zonjush, që je? Fjolla jam telefon. Fjolla, atëre Fjolla, rastësisht, ne kemi marrë një numër që nuk është i Ledrit, po dole ti në telefon. Ne jemi Top Albania po. Radio dhe jemi në emision live. Po. Të përshëndesim, dhe Top Albania Radio live. Me një kurth, që me ca merë ti Fjolla atje në Kosovë? Urna? Me qëfar punonë? Hala. Fjolla, me çfarë merresh në Kosovë? Çfarë punë bën? Ku je? Ça bën në Kosovë? So Fjolla Marina. Çka më më ndihmu, më fal. O Fjolla. O Fjolla, ku është Marina? Nëse Fjolla, gjithë mirë, të kalofsh mirë. Et s'na gjeti. Por e po si bini Fjolla Morinës me ide që të vetri po po vllai. Fjolla Morina ishte? Ja, ja. Por zëri Fjolla Morinë 100% ja un. Bie pra, bie pra. Keni rënë gabimu po. To janë të dashurat e gjetur. Merë dhe merë. Merë se i flet Visjani, se Visjani. Merë se flasun. Ai është 100% Fjolla Morina. Edhe mua më zëri asaj mund duksi Fjolla po. Po ç'ne me Ledrin? Kush ja jep të kontaktet? Fajm do, se mos është ky vërtet numri i Ledrit. Mund në fakt më duhet. Fjolla është dashuria e Ledrit. Me jo nda me Sara, apo s'nda me Sara. Se dim pra. Ku dim qone ç'a bën? Në fakt mund duk. Del dashuria e Ledrit në telefon. Mu duk fytyrë gjumë me thon drejtën? Po. Po të duk. Pa, nga mimika besoj ndjeve nga zëri i saj. Ajo ajo është. Ajo është, ha? Birë dhe erë. A jesh bie tash ja? Oh, no, no. Deri me numrin tjetër. Dali Ledrit. Me dal Ledrit. Alo. Sa hap më tash, u mërzit Fjolla. Pse Fjolla Morina ishte vërtetë? 100%. Ja, more. Po ta, po, ne pa, në paska. Ka more ti. Alo, të ke qenë nëna. Centralistja. Si ftohtë, si ftohtë që ishte Morina do të ishte, valla, se Morina është ftohtë tani. Alo, ta ka dhënë numrin. Alo, Dev. Të ke qenë nëna. Si është ajo? Lene se nuk hap më. Nuk hap më, s'është mërzitur. S'është mërzitur. Të lutem mos më bjerë më telefonit. Telef më bëre me këtë telefonin. Oh, të ke qenë nëna. Bëre telefonin e mi. E kujt do i bjem? Kalim të plani W se... Plani W të mamë. I bjem Ledrit nga del një fjollë. Fjollë. Kalim u merë një Ledrin, ne di do merë një mbretin qarës. Ora, keni numërën e fjollë amërinës, ti bim numërën e fjollës. Numërën e fjollë amërinës, e keni? Uat, marim fjollën, ti themi, a ishe ti fjolla që mërëm në telefon? O, vini, aman, gjej numërën e fjollës, marim fjollë. Jo, ti dhe bërë, ka shkëmpy numërat të dyja, do da një Ledrit. A me ndonë se fjolla është fjollë? Gjithë si, këto telefonat kurth janë bërë shumë interesante sa tani takova Anila Hoxhën, gazetarën shumë të mirë tonën të kronikës. Të kronikës, edhe tha një histori shumë komike. Më mori në telefon, tha, e ma Andrea. Unë tha se më kishit marrë, me ndonë më kishit marrë ju, tha, ishte e goca juaj. Të keqen. Edhe tha, unë, ha, zonja Andrea, unë, ajo tha, jo, po kjo është kjo puna e dhunës dhe grave, po bëm një aktivitet, e ma shkret, kishë aktivitet dhe donë të shpjegume mi shumë shpjegume. Po donë të informacione nga Anila, me që është marrë me këto pjesën e
e kronikës edhe këto i njeh shumë mirë këtë pjesë, domethënë. Edhe unë tha gjithkohë sot edhe tani kur po del ti, kur po del Visjani apo Adi tha, që thonë që ishte shaka. E mbylla telefonin tha, edhe ua, mora telefon një shoqi thash. Unë jam Andrea? Po ajo ishte mort. I thash, më fal. Është kush është me vizitë? Kush personalitet? Ah, personalitet, ishte njëri nga planet. Thashun zbën ai po. Sa sa i për ta marrë në shkollë W-ja. Okej, okej.